unë jam baba i djalit. Djalin e kisha me migren. E qova në Tirana, kam qurë dhe një rokastër. E futër në Skania një rokastër. Po, nuk i tregoj i gjë Skania. E mire i lachet një në një dy muaj. Sa kisha mundësi e bëja me këto. Po tani... Sa ko kishte i sëmurë i fëmija? I sëmurë që një vit e gjysëm. Një vit e gjysëm, unë i bia me i pas me ilaçe. Dje që keni çuar në spital, në çfarë qendje e ka qenë? Sa e kishte temperaturën? Temperatura te 39. Ajo i bëri një gjilpër, ja uli. Unë sa shkoj temperatura? Ja uli, për momentin ja uli 35. Që më normal ja. 36 është normal ja. 36. Nuk... Ta në fëmija e kishtë 35 apo 36 temperaturën kur pas i bëri mjekimi në spital? 36. Mm-hmm. 36. Mm-hmm. Po, tani... po gjatë natës ka pasur komplikacione? Jo, në ora 4 kishtë. Në ora 4 në natës, më sa rritë ato në spital që ta qoja, në biles më kam tekur mu këtu të lokali lartë. Sa do futesh atë në spitali, a i më vdish në kratë, në shpatullat e mija. Sa ditë kishtë e sëmur me gripë? Me temperaturë? Me temperaturë dije e zuri. Vetëm dije? Dije, vetëm dije. Dije e zuri. Nuk kishte në një gjekë shumë. Po më shumë e sulmon dhe migrena. Ju thanë mjekët e të pelenës i të shkonit në Gjirokastër? Po, nuk se kam qua. Pse nuk shkuat? Nuk e qova unë se u reagua më mirë, djali. Më bë më mirë. Më bë më mirë, djali. E kisha mirë, djali. Edhe në shpi... Dije më lafoste me mua, bënim që fyre bashkë të dy. A këtë dy s'ka asë doktor të përde? Po nuk ka është normale kjo. Të lutem, po flasë. Edhe djali mua po më lafoste, bile i dhash edhe kosë, po hante edhe kosë. Hëngri dhe bukë. I dha dhe nusja i dha i lachet e migrenës, e po e me kontre. Jo, kisha mire, kisha normale, që normale djali. Kurse sot në orën 4 për mëngjesit, unë nuk proftas ata që janë spital, s'kishin fajn mjekët. Si au e fajn mjekët. Pati i rritje temperaturë e sërish nata. Shërkim nuk i vura të mëngjesit, të lutë, nuk të kthej do të përgjigje atje. Po që më kërkoj dhe ujë, i dhash dhe ujë edhe prap, sa e kam qorat i lartë, që e mirë, edhe i fola mirje, sa tola këtu, foli mirë janë babisa. Kure qora, këputi kokë. Proftasa ta që e spital.